Bashkia e Tropojës në bashkëpunim me Malsinë e Gjakovës ka organizuar një manifestim madhështor me rastin e hapjes së sezonit turistik. Në këtë eveniment morën pjesë artist, këngëtar, valltar nga të gjithë trevat shqiptare, ku u luajtën në shesh valle e këngë me veshje popullore të krahinave të ndryshme. Reg Bibera, i kryetari i bashkisë Tropoj, bën me dije se Valbona është gati për sezonin turistik. Hapim sezonin turistik në Valbon, me pjesëmarrjen e shumë miqve nga gjithë Shqipëria, nga Kosova, Mali i Zi, Preshova. Është një fat i madh që në Tropoj po thuj se sezoni turistik po kthehet gjithë vjetor. Në vijim të fjales se ti, Bibera i bën me dije se në bashkëpunim me bizneset do të bëjnë të mundur një turizëm elitar. Ne si bashki kemi marrë masa të jashtëzakonshme në bashkëpunim me gjitha institucionet, kemi kriju kushte maksimale për vazhdimin e turizmit normal dhe shpresojmë që ky vit do të jenë 1250.000 turistë do vizitojnë Alpet Shqiptare. Në bashkëpunim me bizneset po mundohem të krijojmë gjitha kushtet për një turizëm sa më elitar, sa më të rregullt dhe shpresoj se do ja dalim. Pjesë e këtij aktiviteti ishte edhe Valmira Bozgo, përfaqësuese e organizatës së kombeve të bashkuara për mjedisin. Projekti është për zonën e Alpeve Shqiptare. Do të zbatohet në 4 vitet në vazhdim. Ky është një nga aktivitetet që ne bëm. Qëllimi kryesor i projektit është mbrojtja e biodiversitetit të zonave të mbrojtura të Alpeve të Shqipërisë, është vlerësimi i ndikimeve negative të ndryshimeve klimatike në zonat malore, si dhe qëndrueshmëria e aftësive për të mbajtur popullsinë dhe aktivitetet ekonomike në zonën e mbrojtur për komunitetin lokal. Pritet që projekti të jetë efektiv sigurisht me mbështetjen e Ministrisë së Turizmit dhe Mjedisit, e cila është një nga partneret kryesore të projektit në zonën e mbrojtur. Valbona këtë vit u vizitua nga 150.000 turist, ndërsa ky vit që vjen pritet të vizitohet nga 250.000 e më shumë.